Policia Tiranës shkatron grupin kriminal të shpërndare se eroinës. Nëndë persona o prangosën nga policia në një operacion të koduar qëraja, ndërsa dy të tjerë të dyshuar si pjese grupit të shpallën në kërkim. Policia blokoj gjatë të operacioni, 300 gram eroin, si dhe se në banese dhe personave edhe një milion lekë. Detajet e operacionit të dha zëvëndës dretori i politisë të tiranës për rendin dhe sigurin publike, Ardi Veliu. Grupi ushtron të aktivitetin kriminal për rreth një viti të shtri në kytetin e tiranës në zonën e kombinatit Unazajre, Yzberisht, Parku i Autobuzave dhe Qytetet Durës, Sier dhe Vlorë. Gjatë operacionit, u sekuestruan dy automjete me të cilat krye i shpërndarja e narkotikve, u kapën 300 gram lënd narkotike e dyshuar heroin, gati për shpërndarje. Në fotot ekskluzive të siguruar nga një report shien tre nga personat e arrestuar të cilësuar si drejtuas të grupit. Përkacisht, ata janë Ilia Elezi, 57 vjeqë, Grigor Baloshi, 53 vjeq, dhe Gjejsh Kolvani, 25 vjeq. Nga atime e policisë dyshohet se Ilia Elezi siguron të lëndë narkotike, që ja i eptë më pas Grigor Baloshit dhe Gjejsh Kolvanit. Këta më pas u ashpërndanin përndanin shqizve të tjerë më të vegjel, që më pas e shqistin tek të tretët apo direkt tek përdoruesit.